Nane imja nan, sahër të përmendi zemra më qan, emri ma i bukur i kësaj bote, po mungon aroma jote. Bravo! Ajde edhe shpërblimin ton nga gjirafa mall, faleminderit Dea. Ta shikojm si çka kam. Po, qa? Dafina tha që do të gjelozoj. Faleminderit juve. Elita, Dafina tha që s'ka fat në dashuri, po... Po pra, e tha, e tha bukë, e folë për vete, da. Ta shfolë për vete, Bruno. Hajde, Bruno. Ashtë unë e kompa. E që shima një pullon me busë qeshje, veç këshër një ta, veç këshër një. Që që? Nuk të sojnë, nuk të sojnë këtë kur ta dënë, ta dënë. Që e da fi? Pa, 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 e veç një e shfarë manipulimës. Situata... Edhe po shkru këtu për ty me njëherë. A dhe më të Direkt. Hajde. Por nuk e qëlluat... Po nuk e qëllandë. Po hajmë tre ka darka, ta dini këtë. Hajde për. Një, dy, tre. Tërë shazërë! Tërë shazërë! E në parë që fitoj kumarë, do vete kësot të losa tjesë. Mërë e mos nga botë me hide. Për zotin e në parë vërdet që fitoj, si që fitoj në një. Uri me brukë. Apo mdo këta, a kjo me hide. Me hide. Po që ato një batë punët. Qere, a elit këta pejon, t'jon gjushto. E, falem një që. Mase Elita është nuse. Unë jam gjysë, gjysë Gjakov, gjysë Pejk, shtu që... Ani si bje, i bje që gjinjeva unë, apo kam fa dhe në dashuri dhe në... Të job, ka të ftuar që fitojnë këtu edhe unë veç lakmoj. Shtu jo fatikesh. Do shta gjirafa në emisionin e fundit këti sezoni, do në bozam në madhëm na japë dhe njëve nga një shpërblim. Na imi më pritje. Faleminderit shumë që ishit në Elite Way. Ne unë knaqërëm shumë, por shpresoj që kom ju pa në të ardhme sa më mirë që është e mundshme në karjerën edhe sfidat cilat me siguri ju presin. Dërsa me falimderu edhe sponsorin ton, kolegjin AB, The British School of Kosova, gjithashtu edhe opinionistin ton, Derim Neziri, si gjithmonë me opinionet e tia pak me spec. Gjithashtu e mbyllim edhe me bankën Pribank, si një falimderim i veçan nga emisioni Elite Way. Natën e mirë.